Fillimisht po e përsëris gjatë ditës, po kujtoj që është e rëndësishme fakti që është vendosur në Maqedoninë e Veriut të transferohet dialogu nga Brukseli, është mirënjohje për rolin e ri këtij shteti në politikën e jashtme në skenën ndërkombëtare. Sot nuk jemi më konsumues stabilitetit, jemi kontribues stabilitetit. Antarësimi jonë në NATO, kryesimi me OSBE-n, fillimi negociatave me Bashkimin Evropian, marrëveshja e Ohrit, marrëveshja e Prespës, marrëveshja e Bullgarisë na bën partner kredibil. Dhe sot SBA dhe BE na kanë zgjedhur ne që të jemi partner në dialogun ndërmjet Serbisë dhe Kosovës, për shkak shembullit ton, për shkak sukseseve tona. Dhe e dyta, simbolika e mbajtjes në Ohër është mirënjohje për marrëveshjen e Ohrit, si marrëveshja më e suksesshme në territorin e Jugut Jugosllavisë, e ndërmjetësuar nga Washingtoni dhe Brukseli. Ne jemi këtu një koçir për të mësuar kushte për dialog. Por jemi edhe këtu për t'inkuraju palët me shembullin tonë. Mendoj që konteksti geopolitik, koncentrimi i komunitetit ndërkombëtar për të zgjidhur këtë problem është jashtëzakonshëm. Shpresoj që vërtet sot do shohim tym të bardhë nga Ohri, për shkak se kjo do jepte një mesazh gjithë botës se rajoni përfundimisht ka marrë drejtimin e duhur drejt Bashkimit Evropian. Përmendet marrëveshjen që ka arrit Maqedonia e Veriut, marrëveshjen me Bullgarinë dhe marrëveshjen e Prespës si rrëfim ndaj stabilitetit në rajon. Cili është roli i vendit në këtë drejtim, në stabilitetin dhe sigurinë e paqes në rajon dhe në Ballkanin e Veriut? Në vetëm këtë vit, Maqedonia u heq të re organizatat të rëndësishme ndërkombëtare. Kryesimi i OSBE-s. OSBE është organizata më e madhe e sigurisë në botë, me 57 vende anëtare. E kryesojmë ne. Kryesojmë A5 kartën e Adriatikut. E kryesojmë procesin për bashkëpunim në Europën Jugëlindore. Por para se gjithash, në përmjet shembulit tonë, në përmjet vlerave tonë, ne po japim kontribut stabilitetit në rajon. Dhe vendimi që këtu të mbohet dialogu, vendimi që Maqedonia e Veriut bëhet partneri SBA-s dhe BE-s në dialog, flet në vete për këtë rol të ri qytetit tonë.